Një list me 14.310 profile të lidhura me Partinë Progresive Serbe, që është në pushtet, janë zbuluar në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, Twitter dhe TikTok, shkruan kliks. Nga këto profile, robotët dërgojnë mesazhe dhe komente që lavdërojnë presidentin Vučić dhe politikat e tij. Ky skandal ka tronditur Serbinë, që ka prekur skenën politike të drejtuar nga presidenti Aleksandar Vučić. Por nga në tjetër, këto profile robot sulmojnë dhe ofendojnë ata që nuk ndajnë mendime të njëjta, sidomos opozitën serbe dhe protestuesit që prej disa javësh kanë dalë në rrugë dhe kërkojnë largimin e Vučić nga skena politike. 3.162 prej profileve janë identifikuar si profesional, shumë prej të cilve janë punonjës të administratave, ministrive dhe institucioneve të tjera shtetërore apo vendore, drejtor shkollash, profesor fakulteti dhe njerëz të tjerë, financimi të cilëve bazohet në buxhetin e shtetit. Bots ndahen në 4 kategori. Të parët janë robotët klasik, ata shkruajnë komente pozitive për Vučić. Të dytët, super specialistët, reagojnë në situata emergjente dhe shprehin dashuri për liderin ose urrejtje për armiqt. Kategoria e tretë janë urrejtësit, përgjegjës për fyerjen, në çmimin, ekspozimin dhe talljen atyre që kanë mendime të kundërta për Vučić dhe politikën e tij. Grupi 4 janë tifozët, përgjegjës për lavdërimin dhe promovimin e kultit të personalitetit të Vučić. Pasi u zbuluan këto profile, disa u fshin ose u çaktivizuan.